Sot në orë 10.25, në gjukatën e shkallës të parë Tiran, është zhvilluar se anca e pare procesit gjyqësorë, ndërmjet të uta basket, ekipi përfaqësues i qytetit të dursit në basketbol dhe Federatës Shqiptare të Basketbolit me paditës Teuta basket për padrejtësit në vazhdim të Federatës Shqiptare të Basketbolit kundra përpjekjeve të Teuta basket për të dominuar basketbolin shqiptar dhe më gjerë. Padia bëhet për ndeshjen që nuk u zhvillua në ambientet e shoqëriz Goga Basket në rru kalimin e flakës, e cila si pas vendimit të federatës përfundojnë me rezultatin 20 me 0 në tavolin dhe me 500.000 lekë gjo për ekipin e të utës. Së qarojmë edhe njëherë që për për organizimin e ndeshjes i takojnë ekipit organizatorë, Kjo e rëndon edhe më shumë vendimin e Federatës Shqiptare të Basketbolit. Me gjitha të i bëj me dije dashamirësve tanë dhe tifozeris dursake se me gjithë manipulimet e bëra të uta basket e mbylli kampionatin në kryet të tabeles së klasifikimit, tuk e detyruar kështu Federatën që të mos shpal fitues për edicionin 2019-2020.